Sartrend, ja ku jemi përsëri së bashku, më thash pak më përpara që ndërroni në shoqërinë tonë se Sartrendin sot do të zbukurojmë dhe aq më pak kur bëhet fjala gjithmonë kur kemi këngë ose të ftuar të tjerë, por siç duket kur pjesa e këngës zgrohet më shumë atmosfera. Kam ngjitur sot në studion e Sartrend për herë të parë, por edhe intervista ime më e parë me një zonjë të bukur shkodre është Orjeta Kelaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje dashton, mirë se u gjeta, kënaqësi si gjithmonë me kënë në studion e Star Plusit. Them të drejtën, unë e thashë në hapje, por kënaqësi është edhe për ne aq më pak kur atmosferën e ngrohtë më shumë në studion e Star Trend i ftuar si ju them të drejtën. Orjeta, sot kemi shumë, me lejo të thras Orjeta, apo jo? Pa tjetër. Kemi shumë për të folur, ndoshta shpesh herë të kanë ngritur edhe pyetje në intervista që mund të ketë pasur më përpara rreth fëmijërisë, rreth këngës. Unë dua ta ndis pak ndryshe për në ndalur pastaj edhe të kjo pjesë. Nuk ka gëzim familjar për Freud ta quaj kështu, raste të mira, dashamirësia aty ku mbahen mend, raste që mbahen mend që Orjeta nuk mungon asnjëherë. Të falenderoj, kjo është fal vlerësimit njerëzve, qytetarëve të Shkodrës sigurisht, sepse unë jam e pranishme në festat familjare, me kënaqësin më të madhe, është një skenë, e quaj skenë, sepse jo gjithmonë skena është me publik për para. Edhe ne dalim para një publikut, unë kam pas raste në gëzime familjare, me pas edhe 500-600 ftumë. Pra aq zën edhe skena teatrit mi gjeni ba me e krasu, por angazhimi sigurisht, për mu impenjimi ashtë nuk mune me than 100% si në skenë, sepse në skenë kënohet vetëm një kang ose dy kang, që i shkojnë dikun të 5 minuta, 6 minuta, kurse gëzimi familjar është ka orë pa fund. Më themi që për shumë në teatr, paga shumë i ke këngët të planifikuar, po, janë planifikuar, ty dalin ndoshta shumë herë dhe rastësore. Janë të planifikume, janë të punume, krejt mirë, ndërsa kur bëhet fjalë për dasma, për gëzime familjare, ne kena dikun rreth 5 orë, 6 orë, që i ke mundësi me lanë matë mirë në mundshme, sepse vetë kozgjatja është relativisht e male. Orjeta, ndoshta për shumë artista, sidomos këngëtarë që i kam pyetur, është shumë e vështirë të bëjë një dallim mes emocionit, sepse gjithmonë për juve publiku jep një emocion, si ashtu në rastet familjare, si shtej pak më përpara, apo dhe në rastet në teatr, në shfaqje të ndryshme. Sa e vështirë, nuk putë, dhe më thënë, a arrit do të bëjmë një dallim mes emocioneve që mund t'jep, janë emocione të ndryshme? Them që pa. Unë e maj vedin për që kam emocione të mira. Por jo gjithmonë, sepse duke pas parasysh që kam një karrierë me shumë vite, misupe, mund kem pas raste të ralla që emocionet nuk i kam pas të mira. Pra, më kanë niku në ushta dhe negativisht, por ka kënë eksperienca që më ka ba me dalë prej situatet. Por emocionet i apin këngëtarit shumë. Aty ku nuk ka emocion, nuk ke përqu asgjë. A është e vërtet shprehja se në çfarë do rasti, në çfarë do shfaqje gëzimi, momenti që ti ngjitesh në atë podiumin, atë skenën, është gjithmonë i njëjtë? Është përgjësia shumë e madhe, përgjësia është njësoj, si në gëzimin familjar, pra kur del para një publikut, si në skenë. As diskutohet ka përgjësi, kurse përsa i takon emocionit, ka tjetër emocion, ka skena dhe tjetër emocion ka pjesa e dasmës apo e një gëzimi familjar. Pra, mund themi të dyja t'japin emocion, po janë krejtësisht të ndryshme. Pa tjetër, por si që thash, skena nuk t'fal. Skena është 3 minuta, kilan matë miren, o e kilan o nuk e kilan. Pra, shi e që në rjurje. Aty është. Për 3 minuta ti duhet me përqu emocionin, duhet me përqu tekstin, melodin, me lanë prej shpirtit tanë, kurse në pjesën tjetër, jo vetëm në gëzime familjarë, për edhe në net të lajvit, ke ka qëkon dispozicion sa, sepse jo gjitha kangë që iknojmë janë pjesë, janë të natyrës tonë, pra rrujmë pjesën qytetare, pjesën e muzikës letë, prej kumë gjitha qytete, gjithë muziken e mirëfil qytetare, edhe muziken e hujë, por dje që një kangëtarë nuk mundet me keni gjitha zhandreve. Kuptohet që ka... Duhet të bësh edhe një lloj e klasifikimi. Pati. Dalim i pak të qyteti Shkodrës. Rastet nuk mungojnë, më ndodhë që në po them 80% të rastëve unë Orjetën të takoj, dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Cila është kënga që ti e mban mend që e din para se t'ja fillosh që kanë për publiku ka për ta kërkuar gjithmonë, për shumë në raste. Cila është ajo këngë që Orjetës gjithmonë, edhe pse ka kënduar, kërkon ndoshta të ripërsëritet. Atëherë mendoj që nuk ka vetëm një.
janë më shumë. Por unë nuk imagjinoj një dasëm apo një gëzim familjar, apo edhe një natë të thjesht në lokalet ku performoj, që mos knohet ka nga lulebor. Lulebor. Si dukat i vogël je, kare fila që ka shkodra, më ka shku menja mu feju, mere një tuflule. Pra janë kang të cilat kanë lanë gjurëm, edhe nëse nuk dojmë ne me i knu, apo nëse nuk na jepet, pra ka me pas gjithmon njerëz dhe shamir, pra që do të vinë dhe të thojnë, s'na e ke knu një këtë kang, pra këta janë, absolutisht ka ma shumë se një. Ajo që kam vërejtur unë dhe besoj që është një gjë e mirë edhe për ju si këngëtar, por edhe për ne si të rinj që ndonë se brezi ndoshta para nesh, por edhe ne si të rinj i duam, por nuk patëm ato në çdo rast, ndryshe atmosfera nuk krijohet të drejtën. Ne na Ballkanas dhe donas dhe una ne muzikën folk, popullore, e kena në gjak. Mu më nëllë, edhe pse jam një brez tjetër, një eksperiencë bile pak javëve ma parë, në një ambjen krejtësisht të rish, jo se kisha frikë që u futa, por me nësha që do të kënoj, sepse shumë rini, pa fund. Dhe të them që e kujtoj dhe është në net matë bukra, që unë kujtoj me ato tri, aqë të mrekullushëm, kangë shkodrane, një varkë unë, një varkë pjesa e publikut. Por ju po që dhim undala, pra se me të vërtet, ne imë mësuan... Mos ke kanë edhe ti, në të ambjent. Do shtë nuk e ti, unë tashë kam qërë shumë rastë, dhe sinqërisht, jo pëse të kam studio, dhe kam thënë edhe shumë herë, por është një atmosferë që besoj, ata që kanë qërë në rastë, mund të përshkruaj mjaftë mire, nuk po e them sepse e kam Orjetën në studio, por sinqërisht, jo pa që dhim ishte dhe pyetja ime, të thash, ne mundojme me këto këllën të e fundet, por nuk e morëm një herat vadhën populore. Absolutisht, është kanga shkodrane, është e pasë vëndësushme. Dhe mund vjen mirë që të këtrit, flasë këto 2-3 vjetë të fundit. Në është ta para 2-3 vjetë, kanë kënë pak ma te për të pa për që dënumë. Kjo vjen edhe për arsy të flustrimit malë që kanë tritë. Brejzi jonë është rritë me kangen italiane, me kangen angleze, sepse ishte trend të knoshe italisht dhe anglisht viteve të rinis teme, por kur sot një ri, përveç se edhe muzika shqipe besoj ala është në një kërkim të identitetit saj, por mund vjen mirë që të rritë janë rikëthy edhe njëherë në kangen e tabanit. Nëse nuk do në kangen e vendit tënë, nuk mundesh absolutisht me dashtë kangen e një vendit tjetër. Ndoshta kjo ruajtje e traditës tek të rinjt dhe sidomos shpeshherë dhe ishimi është edhe fal jush, jo vetëm ju personalisht, por dhe këngëtarëve që na sillni kaq bukur, sepse po mos na sillni ju, ne nuk kemi si i mbajmë, nuk kemi si i ruajmë të tradita. Unë mendoj që është detyrë e gjithë secilit prej nesh për me i ruajt këta vlera, dhe me mujtë sa ma shumë me i përquëllet të këbrejzi ri. Kena fatin e malë që kena një brez të rritë mrekullushëm që po vjenë, që ka ardhë tashmë, por në gjithë aktivitet që i bahet, mu më grohë dhe më knaqë jesh zakoni shumë sa bukur e knojnë kangën qytetare shkodrane. Dhe më drejten, është shumë e vërtej, shumë të rinjë që i kam pasur dhe në Star Trend, artistat të rinjë, këmtar të rinjë për përfërojt të quaj, e këndojnë aqë bukur fjalet, përfërojnë të arrestinë, se dhe mos në të aktivitetet që organizohen edhe në Shkodër, konkurse, po të shikosh, gjithë vinë me një material të këngës popullorës o shkodrane. Shkodrane, pa tjetër. Orjeta, u bën vite që këndona, po jo? Shumë. Po t'i përmbledhesh, ose rikthehemi shumë pas në kohë. Dëmë thënë, cili është emocioni që në atë kohë dhe deri më sot? Si mund t'a përbledhë, ndoshta me një fjallë është pak e vështirë, por... Ja, e them, kudo që mi jepet mundësia, jam nër ato njerës që i fëminin e kam si moshën absolutisht më të bukur që mund të egzistojnë. Lidhet me shumë gjana, sigurisht me fillimet e mija, kina bashkë shumë aktivitete, unë jam rritë në shpinë e pionjerit asaj kohë sot qendra kulturore dhe jam kjo që jam sot besoj e përgjegjshme për atë që duhet me lanë dhe për me lanë matë miren falë
gjithatyne themeleve që janë vuqysh në fëmijën teme. Duke fillu që te korektesa, te oraret, te përgjësia, jo me i ba gjanët për ciptas, por me i marë për sipër dhe me i që u deri në fund ashtu si duhet, ashtë fëminia nuk ka të krasume. Besoj për këtë do prej nesh, por tek unë është pak ma veçantë. Mosha që fillove të këndoj, ose që e kuptove ndër vete që shiko, diçka brënda Orjetës, rrjedh diçka, dhe më thënë, nga ana e këngës, ishën ato vajza që ndoshta arrije gjithmonë dhe këndoje këngët e atyre të preferuarve të tu, apo erdhën gjërat gradualisht, pra arrije dhe natyrshëm? Unë vi nga një familje që e dojnë fort artin, e këndosh gjithmonë, nana dhe motrat e mia, sepse ne jena tri motra, nana dhe baba jem, indjeri baba jem, që është vogël, e kanë pa që mund pëlqen për me kënu, dhe mënolte që kanë të festivaleve, festivalit, ne një kanal kishim televiziv aso kohë, por ishte festivali radio-televizionit shqiptar, u kënonin kanë në darkë dhe unë në nesret do të isha e pare që do të kënosha, do të riprolosha njenën prej kanëve, ajo që kishte mejtë me njën teme. Por, them që fillimet i kam qyshën kopsht, kam kënë organizatore, edukatoret me shumë malë, kujtoj edhe dy edukatoret e mija, të mrekullushme, dhe e kishin, e ninin detyrim për me mvup që unë më organizu fmit. Vazhdova në shkollë, në shkollën të vjeqare dhe të koriku, aty kam arru arsimimin tem të vjeqarë, dhe ka kënë mësusi muzikës, që më ka marrë dhe më ka që në shpinë e pionjerit. Aktivitetet e shkollës, pa fund aktivitete. Pas ta erdhën gjyrat duke u plotësuar më së shumë ti. Duke u plotësu, duke kërku ma shumë, dhe jam brezi që në ndrejta, ishte pra kalimi nga shkolla 8-vjeçare në shkollën e mesme, dhe por nuk jam nalë për asë një moment. Edhe në vitet e vështira për Shkodrën dhe për Shqipninë, vitet e tranzicionit, cilat nuk ishin atë shleta, sidomos për pjesën e artit, kam pas një mështetjet male printe mi dhe motrat e mija, të cilët nuk më kanë pengu për kundra zi më kanë mështet. Këtë fatë më kanë njek edhe sëtë. Të më drejten, nuk mund të alë pa e përmëndu në një personalisht në basë të një rastin në nënë tënde, dhe përshëndes jashtë zakonisht shumë. Falë në rajë shumë. Një rastin nga ekrani, t'i urojnë rralë të parë gjithmonë shëndet dhe ato vitet e bukra të moshës që i ka ndërtuar ta kishë shumë e shumë gjatë pranë vetës, një mbështetje kryesore për tëmë të drejtë në shumë mrekullueshme. Falenderoj shumë. Ne, dhe më thënë, ose persona që nëshojnë nga ekrani, përfshirtu në fushën e këngës, arti gjithmonë, a duket, dhe më thënë, thomja që shprejen tonë popullorët e këngëshëm, ta themi të mamë, ata bëjnë një jetë, ata, dhe më thënë, shëtisin botë, shoj njerës, kanë gjithmonë gëzime, por nuk e dinet vërtet se dhe shfar vështërësit më të ketë pjulloj profesioni. Orjeta, shdo profesion ka vështërësin e vetë, po si shduket, dhe më thënë, ne në botën e ekranit, ose të këngës, na duket, shoj një profesion krejtësisht të lehtë, besoj që dhe për Orjetën rruga gjatë në fushën e këngës, ka pasur ato vështërësit e vetë, apo jo? Pa tjetër që pa. Që i bajmë jetë, që i bajmë qefë, që i arë këto una, kja është krejtë e vërtetë, sepse është pjesë e artit. Por pjesë e artit është edhe me pas një haltë malë familjar dhe me dalë me kënu para publikut. Dhe mu fatkeqësisht më ka qëllu me dalë në skenë, edhe në është atë ditën që unë mund kemë pas një humje të një familjarit tem dhe ndarë kam dalë në skenë. Për njerëzi që më ka njoftë mirë, e kanë pa që të Orjeta ka diçka, flasë njerëz të afërt, ndërsa pjesa tjetër nuk kam rritë me kuptu asë gja, sepse unë kam dalë, kam kënu, jo vetëm 3 minuta, se më ka nëllë dhe me kry komplet dasmen, sepse ishte thash përgjësia dhe fjala e dhanë është për mu me shumë vlerë, por sigurisht që ka vështirësit e veta, ka pjesën si që fillova arktimin, kena ultime, kena gëzime, knaqësi, marim emocione,
Por gjithmonë profesioni i teatrit është më i lehtë se profesioni që bajon detyrimisht shqipa. Nuk arrim të kuptojmë vështirësitë që mund të ketë. Rallë ndodh ndonjëherë, do të thonë, është ajo shpreha puna tjetër gjithmonë duket më e lehtë. A ka pasur raste që ndoshta Orjeta, nuk po them raste të darkë, por problem ndoshta ka pasur ndonjëherë në momentin e saj që nuk ka ditë ndoshta të gjej atë zgjidhjen. Shpeshherë qoftë një problemi të një rasti ose mund të pasë ndoshta edhe ndonjë lloj batute me ndonjë të ftuar, nuk di, raste të tilla ti tregojmë sot në studion ton. Sigurisht që për vetë ort e një dasmet dhe për vetë angazhimet e shumta që un kam në sezonin e verës, në gëzimet familjare, kena raste pa fund. As diskutohet që marrim emocione pa fund, të qeshuna pa fund, sepse janë gjana që i nollin aty, por mu më pëlqen jashtëzakonisht shumë që me i lanë janë shumë personale, sepse unë e di që sa ta them, familja ku ka nollë, ka për ta kuptuar. Ka për ta kuptuar, por sigurisht që në moment ka sjell jashtëzakonisht alegri, ka ndryshuar komplet atmosferën e dasmës. Unë duhet të thënë një rast në një dasëm, nuk ka kënë rasti vetëm, por kanë me marrë mesajin në familja, një familje shumë në rumen Shkoder, ashtë këthy dasma në Bejta, si të kanë kënë dasma dikur, gjysa e banketit, edhe me pjesën tjetër. Pra ishte nda lokali në dy pjesë dhe ishin qitë e pritë. Të ndërjtë në dasmet e tila rallë për ndodhe, dhe kjo është shumë e veçanë. Ashtë shumë e vërtej që i rallë, por nër dasmat që unë ka, më thanë, para dy vitesh ka kënë kjo dasëm, unë alaj kujtoj dhe them qëfar qefit ashtë ba në dasëm. Por përgjithsisht, gjdo dasëm i kryon këto momentet e humorit, momentet që do të nërprit shkangen për me ba batuten mikrofon me një person dasëm që mund të ketë drejtu në i batut në drejtim tënë. Për shamull shumë kredi qka e vogël, ka nga gjyles. Hajde gjyle, peja gjyle. Edhe në momentin që i vite e gjatë e holë, edhe unë ka vedi e holë kështo, edhe më kthehet një zotni edhe thotë, a, thot ti e holë fërtë. Edhe atë reagimin atë moment. Atë që dote, atëherë fillum, si që ishin gjithë në mes të këtësyj, dhe mnolli edhe para, dhe pse kisha humbë bëllë peshe shkreta, mnolli edhe para... Dhe besoj në shdo rast që e këndonë Orjetë si kujtohet. Pa, dhe unë prap jam e shnoshte. Absolutisht i e perfekte. Por gjithse si e kina pas si batute dhe gjithmonë e gjatë dhe e holë. Imagina e gjatë e holë unë. E, po ka gjana shumë bukra. Ki pas ka qënë me dëvërtej shumë e bukur, ndoshta dhe gjithmonë kure këndonë të këngën, i vjen në ajë momenti kujtohet Orjetës gjithmonë. Ndërkohë, ne dim që përveç pasionit profesionit, se detyrimisht është edhe profesion, Orjeta ka dhe një profesion tjetër, aq më pak kur është fjala në mësimdhënie, kontributi jashtëzakonshëm, që unë e shikoj më me vështirësi, nuk e di Orjeta në këtë rast më shtet mendimin, apo... Atëherë që t'jena në regull, profesioni em është mësuse. A, që është e para mësuse, dhe kjo është ishte shumë dhe më e bukur. Unë kam fillu shumë aherit me kënu, si profesion e kam pas shumë aherit që kam kënu, por nuk du, sepse me u etiketu si ajtëse është artiste dhe atëherë mësuse, sigurisht që unë jam artiste se mu qyteti Shkodrës, qytetarët e Shkodrës më njofin si artiste, por jam mësuse prej 15 vitesh, kam një karrierë 15 vite në arsim, dhe të them që e du jashtëzakonisht shumë. Ashtë edhe grup mosha me cilët unë punoj, fëmijët me cilët punoj, të cilët më plotësojnë çdo ditë dhe nuk e shoh thjesht si një profesion, por e shoh si një mision shumë të rëndësishëm. Është shumë e rëndësishme jo vetëm me mësu fëmijët në rradhë parë, për me eduku dhe me i dashur fort, me përshu shumë dashuritë e ta. Unë ju pa qëllim, kur e prezentova profesionin tënë, thash njërë nga profesionet të vështira dhe besoj që Orjetën, sepse relativisht flet më aq pasion, aq më pak që rrjedhet nga një familje e tillë, që do të thotë pra nuk është se ka diçka rastësishme. Unë thash lash Orjetën vetë, ta thotë sepse rrjedhet nga një familje e tillë, përveç këngës rrjedhet nga një familje që kanë dhënë kontribut në mësimdhënie dhe besoj që e rritur edhe në këtë aspekt me atë frymën, pra besoj që edhe këngën
edhe pjesën e mësimit, mbi diçka që ka dhënë nga familja. Duhet me baç që e don. Jo pse duhet mu ba, por duhet me e ba me shumë pasion. Sepse sigurisht do ta merresh edhe pse vonë, shpërblimi më i madh është kur shef fëmijë që dalin njëjtë, bajnë zot, sepse unë nxënësit e parë të mi, unë kanë kry universitetin, dhe kur i shof të plotësum dhe të realizum në andrën e tyne, sigurisht në bajt zemra malë. E detyrimisht, po. Ata që në dëgjojnë në këtë momente, mund si organizon ditën Orjeta? Normalisht zgjimi herë në orët e parë të mëngjesit për të shkuar në shkollë, që dhe orët janë zgjatur, rruga kërkon angazhimi, familja detyrimisht është pika bazë kryesore që don edhe vëmendjen e vet. Pastaj vijnë ato rastet familjare darkë të vonë, si organizon ditën edhe kaq në formë, edhe me këtë buzëqeshje që nuk i mungon asnjëherë. Atëherë po ta mendosh, me të vërtetë është e vështirë, por dalim prapë te ajo që ai profesioni që thojnë për ne mësuesit, edhe për mësuesit bajnë qef. Unë kam periullën që vera, ku ka dhe fluksin, ka ngarkesën më të madhe puna, pavarësisht se jam e angazhuar me çdo javë, çdo fundjavë edhe në periullën tjetër pra, por mbështetje të madhe kam familjen. Më duhet pa tjetër me thanë, sepse pa një familje që më mbështet fort dhe më krijon lehtësinat, sepse pjesa e profesionit tonë të këngëtarit do një regjim absolut, sidomos me orët e gjumit. Por duke pa pra që unë mbylli mësimin, marrim pushimet verore, dhe kur thojnë shoqet e mia, miket e mia që përshëndetën dhe thojnë pushimet mara, i them aty fillon puna për Orjetën. aty fillon puna më e madhe. Por sigurisht nuk e di kur kam bërë pushimet e fundit. sigurisht me një menaxhim të mirë të kohës dhe ndamje të detyrave, besoj që ja kam dalë. Nuk e di, brenda familjes tënde mundohesh, po i preferoj të quaj të dy profesionet. Do me thënë, profesioni lind, ose do me thënë, me kalimin e vitit është diçka që gërshetot, por nuk e di, brënda familjes tënë dhe mundohesh, gjithmonë të tregosh të mirat, apo ndanë edhe ato momente që ndoshta shpeshe, pra të tregosh edhe vështirësi, që nuk është rruga aq me lule, sa që mund të thonë të tjerët. Sigurisht, të dy fëmit e mi kanë dhana për muzikë, e dojnë muzikën, por unë nuk jam, jo se nuk jam dakord që ja ta mi fut në rrugën e artit. Pavarësisht se duke ditë edhe gjithë vështirësi që i hasen në art, por familja jeme, as diskutohet që i bashorti dhe vjarra jeme, mama jeme, motrat e mia, e dinë sepse shojnë se si vijun masaur shpun, masaur duke kënu, dhe që me zi qpres për me kap atë dyshekun, sepse do të vinë në nesre, është planifiku dasma e rallës. Por besoj që e din dhe më përkrahin të kjo pjesë. Dhe besoj e shumëfin sakrificën që bënë dhe mami, sepse gjitha dorë gjata pra fundit mund e për ta është. Pra e lida edhe me fëmijët e mi, duke pa në ushta që çfarë sakrifice, torte, gjata, lodhja, ngarkesa, vjen e hana, duhet me fillu pjesën e javës me profesionin e mësuses, me mësimdhënien. Pra, sigurisht dhe besoj që tash nuk e kanë ma problem që nuk janë pjesë artit. Do shë shikojnë sakrificën e madhe që bënë dhe shojnë edhe pak më më dyshje. Pak më nuk jenë ndoshta nga ato nëna që shikojnë që profesionin që kanë, sakrifica mos janë. Do të thonë, do t'ja lësh që shka të rinë natyrshë. Unë i kam lanë të lirë me ba vetë ato zgjalljen, me i orientu mirë, njëherë sa janë në mosh matë vogël, atëherë sigurisht ata do të bajnë zgjalljen e vetë, pa më pytë mu. Rita, rikthemi dhe herë tek muzika, sa me ndonë, jo raporti ndoshta ma ata që ndjekin, por edhe ju si këngëtar ka ndryshuar ndër vite, nuk e di ndoshta jo vetëm për përzgjedhja të këngët, por edhe mënyra se si e bëjnë muzikën. Ka muzikë mirë shqiptare, flas ndoshta edhe nëse marrim edhe komercialen, janë këto këngë sepse
një artist ka artista botënor dhe bajnë 2 vjet për me bajnë një single të vetë, një kangë të vetë me. Dhe kurse këtu të ne, ka artista që bajnë 10-12 kangë, 15 kangë në vitë. Pra, ato janë produktivë, sepse e kërkon tregu, për deri sa ka edhe ashtë kjo moda e klikimeve. Dhe... Po, qëndronë shumë në kryen faktë. Për deri sa ka treg, thojnë, pse jo. Pavarësisht mënyrave, unë kam para pakosh një artiste shqiptare shumë e mirë. Tha artisti nuk e bajnë klikimet, dhe shumë e vërtet, sepse aja është pak edhe si me rëdash me rajt vedin. Klikime pa fund, një kohë që janë artista botënorë që i njekë gjithë bota dhe nuk kanë është klikime sa mund këtë një artist shqiptarë. Ka kangë të bukra, unë i shijoj kangë të bukra, është përshamu Alban Skënderaj, që gjdo kangë ti... Në them të drejnë godet me herë të parë. Godet, është stil, pra është i veçantë, është unik në që i banë. Absolutisht këngëtarë po i quaj të vjetër se ato janë të ri akoma, por që kanë vite që janë afirmu në skenë, sigurisht janë matë kujdesshëm të kjo pjesë, o dalin me diçka cilësore, që mund tjetë pak edhe ajo komercialja, pak ritëm, pak thjesht për me pas edhe pjesën e rinisë, por duhet pak edhe ne pak me ba kujdes. Absolutisht, po nuk e ti ndoshta të pyesë zhurjetën për të, është ndoshta dhe pak gjanë si rëndom, por si se cilin nga ne gjatë gjithë jetës, nuk po quajmë imitim ose kopjim, ka pasur një model ose ka krijuar këtë modelin vetë, dëmëthën, në këndvështimin e Orjetës, ka pasur gjatë jetës, dëmëthën, mund themi një pik më bështetje, muzik ose personaj që botërora për shqiptar, që i ka parë si u lëheqe, dëmëthën, drejt ati modeli, apo thjesht ki pasur krijuar modelin tënde dhe... Më pëlqen, më ka pëlqy gjithmonë, gjithë gja e bukur pa marë parasysh artistin që jashtë. Dhe jam cilësu edhe prej disa shumë, nuk po them disa, po po them shumë muzikantëve, që jam originale. Ashtë për mu, ashtë një minus i madh për një artist për me fillu me imitu diken. Absolutisht. Ate, unë jam Orjeta, unë kjo jam. Me të mirat dhe me të këqijat. Pra, atë që i baj unë nuk mundet me e ba kërkush, ashtu si që unë nuk mundet me ba atë që i bajnë artista tjerë. Por t'hi të imitoj, duke një me orë të tana se si ban një frazë, një kangëtar, absolutisht. Unë bile dhe kur marrë një kangë të kuptohet, sepse ne i kënojmë kangë të kanga shkodrane, ashtë... Po, pa, kështë një të rritën ka absolutisht shqipa. Ase x-it, nuk ashtë e as kujtë. Ne lumë kush merë mënyrën e mirë të kënumit. Pra, kur jam futë për me një, për me mësu kangën shkodrane, sepse ne i në rritë me kangën shkodrane, por duke qenë ere për vitet, mu duke të kanga populore, shumë demode, shumë e dalun modet. Dhe kënosha anglisht, italisht, frëngjisht, kënosha vetëm muzikë të hujë. Por... Kanga shkodrane është e pazë vëndësushme dhe absolutisht kam marrë modelet e kangëtarëve të vjetër. Dhe jam mundu jo me imitu, jam mundu për me kënu pastër. Dhe ne, falë Zotit duhet me thanë, i kena artista kaqë të mirë shkodranë, sa nuk kena nevoj as me kënu kangën si kur jam të kënu anglisht apo italisht, sepse deformohet. Duke fillu me matë mletë, me biknoj, shqyqyri alush, na ile hoq, luqie milot, për të vazhë, e sa tjertë, por unë po them këto të pakten që unë jam përbal dhe kam marrë modelet për e tyne, për të vazhdu të kënjë brez tjetër, me të mrekulushme në Enriketa Kuçani, Mukades Çanga, Adnan Bala, Bujar Çamili, pra ne kena modele, pse duhet unë me kënu, kangen si një kangëtar tjetër të pas mundësit këto modelet njëra pas njëherë duke imitu, sepse ngjyra zanit është unike. Është diçka që lindë edhe nuk mundesh t'ja marrë. Sa do të mundohë është diçka që identifikon personin? A je i Zoti me marrë mënyrën e mirë
se si me kënu një këngë pjesa tjetër atëherë, por kam një muzikë pafund, kam artistat preferum që më pëlqen trajtimi, më pëlqen emocioni që përqojnë, por ma mire baj ashtu si që unë di me e ba, se sa me hi me imitu. Dhe unë mendoj që jo pa qëllim, është ashtë sukses sa që ke. Falenderoj. Ndoshta kjo pun që e ke filluar më kohë. Kja është falë dashamirësve, kja është falë njerëzve të mrekullueshëm që pa, ka shkondra. Po ajo shfarje përthet, pas taj po dhe gjithë mirë dhe si që duke qartë. Asë nuk e diskutaj. Emocione dhe zërë që jep shkodrës. Shpresoj që të shpërblej këtë mirësi dhe këtë dashamirësi të publiku të shkodranë. Dhe me thënë, e ke, nuk mund të shpresosh, e ke dhënë, duke qartë, besoj, kjo, jo se po e themu, në, po këto e ka thënë publiku Shkodran, dhe jo vetëm Shkodran me ko. Orjeta, unë të atë dërgoj një falendrim të jashtëzakonshëm, pavarësisht angazhimet të mëlla që gjetë e kohën të jeshë pranishme sot në studion tonë. Unë të falenderoj shumë për ftesën, ishte kënaqësi, të thash, është detyrim joni me kanë për para spektator, telespektatorit Shkodran, sigurisht edhe ju medjes që jeni një za shumë i fuqishëm joni. Faleminderit sepse në një punë kaq të vështirë, një profesion si çken të dyja është vështirë ta gjesh edhe kohën, por sinqerisht faleminderit edhe një herë që tregove eksperiencën tënde të gjatë, por edhe emocionet që i dhuron, por edhe të dhuron publiku Shkodran dhe jo vetëm. Mjafton të bëhet me pasion dhe dëshirë dhe nuk ka asgjë që nuk i dalet. Absolutisht po. Faleminderit edhe një herë dashur. Faleminderit. Ndërkohë, miq të dashur, unë dua t'ju falenderoj edhe juve që keni qëndruar në shoqërinë e Star Trend deri në këtë moment. Ka qenë një bisedë mjaft të këndshme, një këngëtare kaq të njohur dhe kaq të mrekullueshme siç është Orjeta, ka treguar sot në studion e Star Trend emocionin që i dhuroni ju të dashur publik. Jo pa që dhe im janë edhe intervista të tjera, për t'ju rrisjell edhe një herë, ndoshta e keni parë të këndojnë, por për të treguar dhe më tepër emocionet dhe jetën normalisht të vështirë, por edhe të bukur që ata që bëjnë. Ndërkohë, faleminderit edhe një herë që keni qëndruar në shoqërinë tonë, së bashku do të shihemi puntatën tjetër. Deri atëherë, ja kalofshi sa më bukur.